Ai që njihet sot me termin bullizëm, është shumë e rëndësishme që ta kuptojnë gjithë të rishikuesit, është ngacmimi ose tallja nga bashkëmoshatarët. Ose tallja që bëhet nga bashkëmoshatarët, mm-hmm. që në fakt është një fenomen që ka ekzistuar edhe kur ne ishim adoleshentë. Absolutisht, vetëm se nuk njihej atëherë. Po. Shtanin të ku në vogël? Po dhe më kanë sharë në gjimnazë. Se mua fjala bol më ka përndjekur që tjetën. Po edhe janë talë. Bulizëm është edhe kjo. Kam qënë vetë në shkollë private. Dhe mundim të them se arsyeja kryesore është disbalanca e nivellit ekonomik. Më shumë kemi vajtur tek këto shtetërorë. Privatit nuk është se kanë, trosh nuk lenë, nuk t'japin. Ne nuk kemi rase bulizëmi thot në shkollën time. S'ke pse të vish sot? Kush flet më kollaj? Nga studentët të Tiranës, besoj apo jo të qytetit. Normalisht kryesisht janë çik më, të them me pak fjalë, në thonjza mendje më dhe. Janë disa nxënës të cilët janë gjithmonë të interesuar, normalisht janë dhe disa që ndoshta e marrin pak si me të qeshur. Ne mundemi gjatë gjithkohës që t'i përfshijm. Nxënësit që kanë më shumë probleme nuk janë të gatshëm për të folur. Një rast bullizmi që kam parë është kur nxënësi ndikohet nga shumica për shkak se vjen nga një zonë e thellë. Diferenca ekonomike është, por është dhe frika e një prindi, domethënë deri diku edhe mirëkuptueshme që t'i japim një smartphone. Unë vajzës 13-14 vjeçare. Jo, klasë për më vonë. Shëqëria kërkon kushte, ti plotësosh kushte. Në momentin që ti nuk i plotëson këto kushte, apo nuk konformohesh nuk, me grupin, me bashkëmoshatarët. Edhe në qoftë se nuk ka sulmim të drejt për drejt, ka përjashtim. Nuk mundi nxish jetën dikujt, edhe pasaj të pretendosh që... Ti bërë një shembull, një gocë, kishte qenë disa herë e prekur nga bullizmi. Për shkak të shëndetit. Ne të shkretët shumë kemi. Për... Gjithmonë vuajmë nga bullizmi. Kishte shumë e shëndetshme, edhe ajo që nga klasa e 6 e deri në klasën 9 kishte qenë e prekur nga shoqëria. Në fund në klasën 9 ajo ndryshon shkollën. Ju që jeni pak të shëndeshëm, të shëndosh, dhe që tjerët ju thoni jeni pola të shëndosh etj etj, mos e vrisni trurin se jeni më të mirë se ata tjerë. Pikërisht, edhe ne. Por ju siguroj. U kam qenë i tallur gjithë jetën për peshën dhe vjedhën, unë kam kaluar. Mund të ftojmë. Kjo është një gjë shumë e bukur, pak. Janë disa raste, pavarësisht janë disa raste të vetëm thjesht janë citimi të titullit kryesor.